Një ditë për parambajtje së seancës parlamentare dhe një herë është kundër përgjigjes së opozitës në protest, antari i kryesisë së Partisë Demokratike, Oert Bylykbashi, ka folur për mikrofonin e Adrianet. Ndonë se kuvendi Shqipëris vion të zhvilloj punimet në bas të kalendarit të ti, ish deputeti demokrat në vizon se legitimitetin bitë cilin bazohet këj parlament është cënuar nga shqit blerja e votës. Ky është problemi themelor që ka parlamenti, nuk ka legitimitetin. Legitimiteti nuk është vetëm për faktin që këta kanë ta deputet që po marrin mandatet sot, janë në shkeljet kushtetutës dhe në shkeljet ligjit. Pra gjithë baza me cilën ata po marrin sot mandatet është shkelur, baza ligjore dhe kushtetuse. Po me gjitha legitimiteti që vjen nga vota është pikërisht që nuk ekziston. Raporti ose Beodiri 2017 se bërë shumë qartë që shqitblerja votës është problemi themelor. Raporti ose Beodiri që është Bibla për ose bëhen, për këshillën e Evropës, për bashkimin Europian. Pra asnjë nga këta nuk mund të diskutojë dhe të vërë në dyshim raportin ose Beodiri të thotë. Shqitblerja e votës dhe presionin mbi administratën dhe shpërdorimi bërinjështetrore janë dy problemet themelore dhe kryesore të zjedhën Shqipëri. Janë dy rekomandime prioritare të cilët së bashkë me një rekomandim të tretë prioritar, i cili thot, cënohet, pra duhet mbrojtur sekreti dhe liria e votës, janë pikrisht këto themeli i problemeve me cilët sot përballet legitimiteti mbi cilën bazohet ky parlament. Nuk mund ketë parlament legitim nëse vota që e ka prodhuar atë është e cënuar dhe e dhunuar, siç e thot raporti ose Beodiri. Përse i përket qasjes së ndërkombëtarëve, Zoti Bylykbashi tekson se stabiliteti i kërkuar prej tyre po vret demokracinë. Ndërkohë që vektori kryesor në aktualitetin politik shqiptar mbetet media, në mënyrë të veçantë ajo ndërkombëtare, e cila po pasqyron të patjetërsuar atë çfarë po ndodh në vendin tonë. Është fakt shumë i rëndësishëm që tashmë media botërore ka kthyer sytë nga Shqipëria. Ka kthyer sytë nga protestat e shqiptarëve, nga protestat e opozitës, të cilët kërkojnë zgjedhje parakoshme. Opozita nuk kërkon pushtet në tavolinë, opozita kërkon zgjedhje të parakoshme, të bëra me standarde ndërkombëtare dhe fiton ai që është i Zotit. Ne e dim shumë mirë që në një situatë ku qeveria vjedh në mënyrë masive dhe skandaloze, ku dhunon të drejta, është e qartë që opozita e ka fushën të hapur për të ardhur në pushtet me votën e lirë dhe të fshehtë të shqiptarve dhe të bëj programin e saj të cilën tashmë ka shpalosur për zhvillim ekonomik, për shtet të së drejtës, për mundësi në tanë, për integrimin Europian. Dhe ndërkombëtarët që po kthejnë sytë, po thejnë, vektorin kryesor që kanë, që i jep informacionin opinionit publik, të cilët i përgjigjen qeveritarët e tyre, e marrin nëpërmjet tyre medjave prestigjioze, që tashmë po japin live protestat e opozitës, po i raportojmë vazhdimisht. Problematika e Shqipërisë po del gjithmonë më pa. Fakti që Shqipëria sot, qeveria shqiptare, është e përfshirë këmbë kokë në krimin organizuar, në traficjet e drogës, e për edhe është bërë problem për qeveritë e Francës, Hollandës, Gjermanisë, Spanjës, Italisë, Greqisë. Kjo nuk është më, ata nuk i referohen çdo të opozita, i referohen fakteve që gjejnë në vëndin e tyre. E për këta arsye, qeverit perëndimore i përgjigjen këti interesi publik. Sigurisht që është në qasin e tyre normale, ata kërkojnë që të ketë një bazë stabil në mënyrë që demokracia zhvilloj, por stabilokracia po vretë demokracinë. E përjedhoj, kthehem dhe njerë, nuk mund ketë legitimitet të këti pushteti, të kësaj ti parlamenti dhe kësaj qeverie që qëndron mbi këtë parlament me Edi Ramën krye, sa ko Bibla e zgjedhjeve, raporti ose Beodiri thot, legitimiteti është dhunuar nga shqitblerja votës, nga presionin mbi administratën publike, nga abuzimin e burimeve shtetërore dhe nga cënimi i sekretit dhe lirisë votës. Nëse këto parime thelbësore janë shkatëruar, do të thotë që zgjedhjet nuk kanë prodhuar legitimitet.
Shitblerja e votave denoncuar nga opozita daton në tetor të vitit 2013, nënvizon antari Kryesisë Demokratike, ndaj pyetjes sonë. Pse janë zgjuar kaq vonë të djathët, ai i përgjigjet. Jo, në fakt nuk është zgjuar tash. Ne shitblerjen e votës ju e dini kemi denoncuar së paku që në zgjedhjet e tetorit 2013 në Korç. Protesta e parë e opozitës në tetorin e 2013-s, pra sa po kishim një muaj që kishim filluar opozitën, ka qenë për shitblerjen e votës. Ju kujtohet që ne kemi denoncuar në parlament se si Partia Socialiste amnistoi shitblerjen e votës në Korçë duke bërë ndryshime, duke bërë modifikime fshehtazi, pra në mënyrë të kundërligjshme të ligjit për amnistinë. Ne kemi denoncuar në 2015-ën në Durrës së pari, po dhe në shumë bashki të tjera, dhe në 2017-ën kemi vazhduar ta denoncojmë më një herë këtë histori. Qoftë nëpërmjet ministrave të cilët ministrat teknik të cilët bën një raport të përbashkët, po me gjithë veprimet që vijuan, pse vjen sot në sy të opinionit publik, sepse janë mbledhur tashmë shumë fakte, kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi reaguar. Edhe marrveshja e 18 majit, në zemrën e vet ka masat për të bllokuar shitblerjen e votës dhe abuzimin me burime shtetërore. Kështu që betejë ajo është i gjatë, ka qenë e vështirë dhe për fat sot po na dalin në krah edhe fakte të tjera të kundërshtueshme. Një sondazh i financuar nga Bashkimi Evropian që thotë 20% e shqiptarëve është ofruar para për votën. Të del që zëri Amerikës jo citon, po vënë në dispozicion publikut shqiptar regjistrime, përgjime të vangjushdakos të ministrave me bandat për të bler votën në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë. E to janë faktet pak unë shtuqme. Nëse shqiptar duhen të apesoj më shumë kur del nga zëri Amerikës, se sa kur del nga një media tjetër, apo të opozitë, nuk ka rëndësi. Rëndësishme është shqiptarë e votës është jo fakt individual, për jemi për para një sistemi gjigant për kapin e votës. Dhe karagjozata e Edi Ramës në Durrës, me cilën ajo përpoqë të mbulonte dhe dështimin e takimit të tij, sigurisht nuk mund të afshi të gjithë këtë kalbzim të sistemit qeverisjes ku vetëm pushteti popullit nuk është. Takimin e kryeministit Rama në qytetin Bregdetar në kuadër të turit Bashkia që Duam, zoti Bylykbashi e cilëson një dështim. Në kundërshtrimin e opozitarit, Durrësi është bërë i pajetueshëm. Së pari ta themi, Edi Rama erdhi, mori pjesë në një dështim. Nëse do të merrte të mblidhte bandat të cilat i kishte rrotull, mund ta plotësonte pjesën tjetër të karrigeve bosh. Sigurisht që nuk mund të ketë sukses në një qytet si Durrësi, kur nuk ka pasur askush autokrat për Fryrën Enver Hoxhën, nuk ka patur mundësinë që të imponojë me dhunë Durrësit mitingje fars. Pra iku i dështuar, nuk mund të tallesh me qytetarë dursak, duke bërë batuta. Dursakët ka nevojë për qeverisje, po mbi gjitha ka nevojë për qeverisje të ndershme dhe të drejtë, ku qyteti është i dursakëve, jetojnë dursakët dhe nuk është domeni i kryetarit bashkisë Vangjushdakos. Mos konfirmimi Vangjushdakos tregon qartë që është një figurë e shtrydhur, e konsumuar, për vetë faktin se në 12 vite emrusi i përbashkët gjithë punëve të tij ka qenë se si ai do të pasurohej dhe me pasuritë që do të vinte në dispozicion të sistemit kriminal të blinte votat në mënyrë që të rikonfirmohesh. Mos nxjerrë një kandidat tjetër, është qartazi një dështim i të gjithë, jo vetëm e asaj, po themi takimi të dieshëm, por është dështim i qeverisjes Partisë Socialiste në Durrës. Nuk kanë gjendje të prodhojnë një kandidat që është i besueshëm për qytetin. Nuk mund të jetë Bashkia që duam ajo që Edi Rama ka dhënë në 12 vitet e fundit Durrësit dhe Partia Socialiste në 19 vitet e fundit Durrësit. Ky është Durrësi. Një Durrës me probleme dikur gjithmonë ka patur, por që sot është bërë i pajetueshëm. Dhe ka shumë pak rëndësi në çfarë emrash ndalet Edi Rama.
Edi Rama ka ardhë, është ka ardhë momenti që Edi Rama do të përzihet nga jo karrige që ai ka uzurpuar tashmë shqiptarëve. Dhe jam i sigurt që Durrësaka do t'i japin një mesazh shumë të fortë, shumë shpejt Edi Ramës. Pa u larguar Edi Rama në këtë vend nuk mund të ketë zgjedhje që janë në përputhje me standardet për rrethoj, janë zgjedhje që i besojnë shqiptarët. Kështu që me të nuk ka zgjedhje. Nga ana tjetër, zoti Bylyk Bashi është në të njëjtën linjë me deklaratën e përsëritur të liderit opozitar Lulzim Basha, i cili ritheksoi nga Durrësi se me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Kryetari Basha e bëri shumë të qartë pozicionin e Partisë Demokratike në përfundim të mitingut fundit të partisë dhe të opozitës. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Sepse do të ishte një farsë e madhe, ndoshtë edhe më e madhe se sa pjesëmarrja e on në parlament, që t'i fusim shqiptarët në diçka që dihet që është e kapur dhe e kontrolluar nga sistemi kriminal që Edi Rama ka ngritur nëpërmjet asaj që thot Bashkimi Evropian për herë të parë. Shqipëria ka rrjete kriminale nëpërmjet paras korrupsionit fantastik, jo galopant. Nëpërmjet këtyre koncensioneve apo PPP-ve, ku paraja publike po zhvatet dhe një pjesë e madhe e saj do të përdoret për korrupsionin politik. Paraja kriminale, miliardat që grupet kriminale bënë, do të vënë një pjesë, do të vënë dispozicion, sepse me to do të shtynojnë të marrin mbrapsh tendera, leje ndërtimi, koncensione, ashtu si ka ndodhur në qytetin e Durrësit. Sot bandat kriminale nuk janë më thjesht në qytet. Bandat kriminale nuk sillen rrotull me sekse e rrotull bashkisë. Bandat kriminale sot janë të ulura këmbë kryq me orar të përcaktuar në zyrën e kryetarit bashkisë. E përjedhoj, si në Durrës apo në çdo qytet tjetër, ne duhet garantojmë të drejtën e shqiptar për të votuar në mënyrë të lirë, të ndershme, dhe më pas le të fitojë ai që është më i mirë, jo ai që është më i fortë. Por a do të ketë një 17 maj të dytë? 17 maj ishte një përpjekje edhe e kondicionuar nga rrethanat e faktorit ndërkombëtar në atë kohë, për të shkuar drejt një diçkaje që ishte absolutisht shumë e drejtë, zgjedhje e liratëshme. Dhe nëpërmjet asaj marrëveshje u synua pikërisht kjo. Marrëveshja është publike, teksti i saj është bërë publik në të gjitha mediat dhe qëllimi kryesor është garantimi i zgjedhjeve. Dhe më pas reformimi i shumë aspekteve siç ishte kushtetuta, kodi dhe gjëra që janë normale që sot i presin shqiptarët në fakt. Por Edi Rama shkeli pikërisht atë pjesë marrëveshjes. Ne sigurisht nuk mund të ribëjmë marrëveshje më me këtë njerëz. E përjedhoi, kemi marrë një kurs i cili çon drejt largimit të tij, jo drejt marrëveshjes me të. Nuk mundet që Edi Rama, nuk është luksi shqiptarëve që të shkatërrohet politika nga veprimet skandaloze të Edi Ramës, qoftë në qeverisje, qoftë në politikë, që bën marrëveshje, i shkel marrëveshje dhe më pas shqiptar nuk bësën më tek politika përfundimisht. Është e papranueshme, por e dhimbshme që me qindra mijë shqiptar të rinj në moshë mbi të gjitha ajo që është shumë e dhimbshme janë burime njerëzore, shpeshherë të kualifikuara që i po e largojnë këtij vendi, sepse nuk po shohin më shpresë dhe nuk po shohin më shpresë tek politika. Partia Demokratike ka marrë këtë qëllim që të reformoj veten e vet, politikën shqiptare edhe institucionet shqiptare për të rikthyer aty ku është trajtoria jonë e padiskutueshme, integrimi në Bashkimin Evropian. Ja ku jemi. Ka ngaluar kaq vite tashmë dhe nuk ka më asnjë zhvillim në lidhje me integrimin evropian, përndryshe po na mbyllen dyert dhe kjo është faturë e drejtë për drejtë për qeverinë. Për sa i përket qëndrimit të aleatëve, ish deputeti demokrat thekson se refuzimi ndaj kësaj qeverisie është në blok. Ndaj zgjedhjeve të parakoshme janë e vetmja mënyrë për të rikompozuar krizën. Së pari, ka një marrëveshje të qartë dhe të plotë gjithë aleatëve të opozitës për ta refuzuar në blok këtë të farsë që Edi Rama quan në parlament dhe për të refuzuar për të bashkëpunuar më tej me këtë qeveri për të organizuar zgjedhje.
Edi Rama e ka mbyllur këtë aspekt, nuk ka më hapësirë tek opozita. Shë nuk qëndron këtë problemi, nuk mund quhet as për as partitë demokratike, as LSI, as çdo gjë tjetër, ata që kanë marrë mandate të cilat nuk fakt nuk janë të tyre. Ata mund të vazhdojnë të ushtrojnë detyrën e tyre, por nuk përfaqësojnë as partitë demokratike, as ndonjë parti tjetër. Partia Latet, të cilat kanë synuar, kanë hyrë në listë dhe mendojnë që mund të përfaqësojnë interesat e tyre, unë kam cilësuar dhe herë tjetër, ato janë si kunja shkrepsesh që përpiqen të mbajnë një ndërtesë që po bie, nuk e mbajnë dot. Kështu që opozita e ka objektivin fare të qartë. Ne shkojmë drejt asaj që është vetëm një zgjidhje demokratike e një krize kaq të madhe, kushtetuese, institucionale mbi gjitha politike. Zgjidhjet e parakoshme janë vetëm një mënyrë për të rikompozuar këtë krizë. Zoti Bylukbashi nënvizon se nuk do të ketë kthim prapa. Opozita i ka hyrë këtij kursi dhe do ta çojë deri në fund. Ne kemi hyrë këtij kursi dhe do të çojmë përpara, do të çojmë deri në fund. Nuk pres që Edi Rama të jetë i arsyeshëm, të kishin i arsyeshëm, do kishin vërisur ndryshe, do kishim ndarë opinionet të kundërta për çështjet, por do kishin vërisur ndryshe. Nuk do kishin vërisur as me kriminal, as me oligark, nuk do të vjedhte 40 milion euro për vetëm 2 kilometra me dokumentacion edhe të falsifikuar shqiptarët, nuk do të vjedhte nëpërmjet koncesione skandaloze në shëndetësi apo në fusha të tjera, nuk do t'ia hipte çdo lloj pasurie publike oligarkëve, atyre 5-6 oligarkëve që i ka miqtë e shtëpisë të tij, nuk do të autorizonte kryetarët e bashkive që të lozin rolin e padrinove të mafjes lokale, siç ka ndodhur këtu në Durrës, në Elbasan e të tjerë. Pra nuk do të ishim në këtë situatë ku shqiptarët po mendojnë dhe njerëz ikin në mënyrë masive. Dhe në këtë aspekt Edi Rama e ka mbyllur atë që ishte shansët e tij të fundit për t'i ofruar një qeverisje shqiptare. Opozita ka programin e saj, është një program i cili është qartë, transparent dhe e çon vendin drejt po themi një zhvillimi normal ekonomik demokratik, se gjitha shkojnë dorë për dorë. E vetëm mënyrë për ta bërë këtë të mundur është që ne t'i ofrohemi shqiptarëve nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Sa më shumë Edi Rama zgjatet në këtë agoni, aq më të lartë do ta ketë çmimin për veten e tij. Po për fat keq aq më i vështirë dhe me çmim më të lartë është zgjidhja edhe për shqiptarët. Ai nuk do të tërhiqet. Edhe për pak kohë, derisa të kuptoj që shantët për qëndruar jo thjesht janë zero, por do të kuptoj shumë qartë që rrugë tjetër për vetë se burgut për te nuk ka. Për kaq shumë sa ka bërë, për shumë pak se sa kaq sa ka bërë Edi Rama, të tjerë, miqtë të tij, përfshirë edhe në Rumani, kanë shkuar në burg. Kështu që unë besoj që kjo është një nga arsyet pse Edi Rama nuk do ta lëshojë pushtetin, do të bëjë çmos deri në gramat e fundit të pushtetit. Duke u ndalur tek largimi masiv i shqiptarëve nga vendi, që për përfaqësuesin demokrat është kthyer në një trend 6 vitet e fundit, zoti Bylukbashi shprehet i sigurt në përmbushjen e misionit dhe përgjegjësisë së tij përballë qytetarëve. Unë jo, unë kam marrë një mision timin, një jetë në përmjet një angazhimi politik në vijën e parë. E përjedhoj, kjo është gjithë që kam bërë, dikur unë jam këthyër me shpresën që do të kontribuaj diçka në përmjet anës time profesionale, angazhimit tim, publik dhe më së fundi politik. Po e që o shohë unë me keqardhje është që qytetarët shqiptarë, jo vetëm pa punët, po ikin profesionistët, njerëz të cilët nuk janë në gjendje të vështirë ekonomike, po ikin sepse nuk po shohin shpresën e tyre për më tutje dhe aq më shumë nuk po shohin shpresën për fëmijët e tyre, dhe kjo është e dhimbshme. Ky është një vend i cili ka resurse të kufizuara njerëzore për gjitha arsyet e zhvillimit tonë historik, edhe sepse është popull, një popullat me numër të vogël, e përjedhoi sa më shumë ikin njerëz të kualifikuar, aq më shumë cenohet e armi e këtij vendi. Detyra ime si politikan dhe kolegëve të mi është që ne t'i ofrojmë zgjidhje dhe alternativa të ndershme.
i duhet të ofrojmë shqiptarëve politikan të pakorruptuar, politikan të ndershëm, politikan të cilët bëjnë, nuk bëjnë shkencë, po bëjnë atë që është gjë shumë e thjeshtë në fund fundit, një shtet të drejtë, që kur qytetari shkoi tek tatimet, tek zyra e regjistrimit të pasurive, tek aluizni apo çdo zyrë tjetër publike, të marrin shërbimin e thjeshtë, të pastër dhe të pakorruptuar, mos kanë nevojë të paguajnë. Pa patur nevojë të shkojnë tek sistemi i drejtësisë, që edhe ai duhet pastruar dhe reformuar. Pra, ne na duhet kontribuojmë përndryshe, kush është alternativa e jamë shqiptarëve? Japim atë që tikin nga ky vend. Dhe kjo është tragjike e përjetoj për këtë arsye. Ne duhet ndalojmë të trend 6 vjeçar, duke bërë zgjedhje të lira ndeshme dhe duke dhënë një ofertë publike qeverisje si ajo që ka Partia Demokratike. Ndonë se vendi po kalon një krizë shumë planshe, në optikën e Zotit Blukbashi, shpresa nuk mungon. Pra ka ende shpresë? Po gjithmonë ka shpresë.